ishte pjesë në rrëtë emisionit tonë, me mësafirin studion, do të flasim, diskutojmë për temë sfida sociale në të katën e parë përvërstisë Kosovës me sociologun Besim Gollopeni. Mirë mëngjesi, Besim, mirë se erdha. Mirë se u gjeta, mirë mëngjesi. Do të flasim për një dekadë, Kosova në vitin 2008-2007 në shkurt u shpallë shteti i pavarur, tani për dikë shkuan shumë shpejt, për dikë edhe më nga dalë, mirë po gjithsesi në aspektin sociologjik, është rinia kosovare ajo e cila fajtikisht ndoshta ka hasur më tepër probleme, jo vetëm rinia, po flasim përgjithsi për gjithë shoqërinë tonë, mirë po përpresin shumë nga të rinjtë, mirë po mundësit tona për të gjetur veten, faktikisht po janë edhe goxha të pakta. Papunësia, arsimi, shëndetësia, emigracioni, kanë qenë dhe po mbeten realisht edhe në këto 10 vjeçar probleme që po na përcjellin, vit pas viti. Mirë po, gjithsesi, si do e përkufizohet i ndoshta në një shkurt këtë si hyrje të këtij 10 vjeçari në aspektin sociologjik, aspektin social realisht. Po, në fakt kaluan disa ditë, megjithatë duhet urojmë për gjithë për mbylljet e kësaj dekade, në veçanti qytetartë edhe rininë. Është fakt sfidat e cilat ju i përmendët si papunësia, varfëria, pastaj kemi shëndetësi, arsim, fushat e tjera, një gamë të mollët e sfidave me cilët sëtë përballet rinia në veçanti kosovare në përgjësi. Mirë po do jashtoja edhe një që është një prej dhe kërkesave të bashkimit evropian që del pas çdo raporti për Kosovën, raporti progresit, pra kemi të bëjmë me krimin organizuar dhe korrupsioni, dhe natyrisht që edhe kjo përbën një prej sfidave më të mëdha që sot e atakon shoqërinë në përgjithësi kosovare dhe në veçanti sjell para sfidave të mëdha rinin kosovare. U përmend papunësia. Realisht, që nga viti 99 deri ditët e sotme, ne kemi parë që kemi një shkallë të lartë papunësisë dhe në qoftë se nxjerrim një mesatare të uljes në përqindje të uljes e papunësisë për këto vite, i bjen që diku rreth 1% ka pas një ulje të papunësisë. Mirë po akoma papunësia mbetet shumë e lartë, sidomos për rinin dhe në veçanti për gjinin femërore, gjë që shkon në 50 deri në 60% për grup moshat më të reja deri në 24 vjet deri në 28 vjet e kështu me radhë. Dhe kjo padyshim përbën një nga sfidat kryesore për të ardhmen, për perspektivën e kësaj rinie e cila sot me të vërtet shquhemi për një rini të shëndosh, një rini ambicioze, një rini e cila do të duhet kishte prosperitet dhe perspektivë, por që në fakt kanë lakmin edhe vendet e zhvilluara. Sigurisht. Vazhdimisht e kemi potencuar që Kosova asetin më të çmuar që ndoshta ka për pas pasurive të tjera, elementi kryesor është fundamental njeriu dhe kjo është rinia që ka sot populli kosovar në përgjithësi. Megjithatë, në qoftë se ne nisem nga raportet, nga hulumtimet, nga raportet e bashkimit evropian, ne shofëm që dita ditës rinis po i vje fundi durimit dhe ne shofëm që sot çdo i treti qytetar apo e ka për qëllim ikin nga vendi, nga Kosova. Pra vim të rejt e kajo sfida e cila është shumë e theksuar, po ashtu është migracioni, kur për këtu vite ne patëm një numër të ma të rinjeve që u larguan nga Kosova duke shitur pasurit. Nga format më të ndryshme, në fakt. Nga format më të ndryshme, më të vrashta që her për her i ngjasojnë dhe viteve të nëlejta i larguar atë presionin dhe shtypin nga faktori politik që kishim. Realisht sot, për derisa në periudat e më hershme nuk diskutoj shqitja pasuris ose heqja dorë nga shtetësia Kosovës, sot ne kemi me qindra qytetarët e cilët kanë heqër dorë edhe nga shtetësia Kosovës vetëm për të marrë një shtetësi të një shteti tjetër dhe për të bërë qytetari ati shteti, qytetari për hershëm ati shteti. Pra, ky fenomen nuk ka qenë për para në shëqrinë Kosovare ose ka qenë në rastet e për të rolla. Sot, pas gjithë kësoj pune, gjithë tyre viteve që kaluam në liri dhe pavarësi një dekadë, ne realisht sot kemi qytetarë të shumë të cilet kanë hequr dhe vazhdojnë të heqin duar nga shtetësia Kosovës. Gjë që është tepër shqetësuese dhe natyrisht që duhet të troket
në ndërgjegjen e çdo politikani, në ndërgjegjen e çdo vendimarrësi në mënyrë që të mendojë sa më shumë që të sjellë kësaj rinie të shëndosh prosperitet dhe perspektivën e këtë vend, në këtë tokë për cilën është bërë shumë natyrisht. Në fakt ne dëgjojmë shpesh fjalën tranzicion. Jemi në tranzicion, shoqëri në tranzicion, mirë, për kjo fjala tranzicion unë mbaj mend presi që kam filluar të di këtë fjalë, u bëra edhe unë 30 vjeç dhe akoma e dëgjoj këtë fjalë e cila përcillet në kudo. Sigurisht. Ka gjatë faktikisht e shoqëritë e tjera kalojnë këto faza tranzicioni me këto probleme. Sigurisht, janë tri faza të tranzicionit, tranzicioni i hershëm, i mesëm dhe i vonshëm. Realisht, në qoftë se shikojmë, ne nuk na ka pas tranzicioni i vonshëm, për shkak se kemi kaluar gjitha këto etapa dhe natyrisht që ma kemi hynë në një fazë që thjesht nuk dim se si ta emërtojmë ndryshe, për shkak se edhe tranzicioni e ka një fazë kur mbaron dhe vazhdon me tjetërën fazë, po ne kemi ngelur prapë tek fazat e njëjta, tek problemat e njëjta, pas zgjidhura, sikurse u përmenën këto probleme. Dhe natyrisht që nga këndë veshtrimi im sociologik, tranzicioni zgjat për atë që njerëzit duan të zgjasin. Kur them njerëzit, këtë rast i referuam klasës politike, vendimarse, institucioneve, të cilat kanë përgjegjësi dhe janë të obliguara të krijoj një mirëqenje më të mirë për këta qytetarë të vendi për çka dhe janë të obliguar. Dhe realisht ne kemi kaluar gjitha këto faza dhe sot ndodhem në një stad kur akoma merrem me ato problemet e cilat jemi marrë para 15 vite, para 20 vite, dhe madje janë ndër top problemet kryesore të shoqërisë kosovare. Mirë po, përveç se kemi të bëjmë një problem që është papunësia në këtë rast, si një ndër problemet madhore, varfria, natyrisht se ne kemi probleme shumë të mëdha edhe me çështje tjera, si kurse është punësimi. A shpeshherë ne themi problemi i një individi mbaran aty kur fillon punësimi, sepse krijon një siguri. Mirë, po në fakt kjo nuk qëndron në rastin tonë. E dini më shumë mirë sepse jeni vetë profesor i studentëve dhe me ta jeni çdo ditë. Edhe jam shumë e bindur si çdo student tjetër, momentin që pret të përfundoj fakultetin, pretendon të gjej një vend pune, të filloj edhe ai diën të cilën e ka marr, ta plasoj tek një tjetër kategori e shoqërisë. Sigurisht. Keni të drejtë. Asnjëherë për këto vite sa unë jam, se nuk ka qenë më vështirë me arrit me i motivu studentët, me i motivu rinin. Pse? Se gjëja e parë që kërkojnë ose të bëjnë pyetjet, pra ashtrojnë pyetjen është atë, mirë profesor, thotë, unë nesër mbaroj studimet, ku do të shkoj? Ka do të jam mbaj? Cila është perspektiva ime? A do t'i hupën edhe sa vite drejt a gjenjë një vend pune? A do të shikoj forma tjera të gjenjë një vend pune, apo do të presë që këto kualifikime të arritura do të ma siguroj një vend pune? Sa do të shtyjën pastaj qështje tjera familjare, si martesa, klimi familje, si shtu më radhë, që gjitha këto në një formë ose tjetër janë rezultati shkollës e lartë të papunësisë dhe mëngesës e perspektives për këtë rini. Mirë po, po du dhe pak të ndalem të këpjesa ku diskutu me punësimit. Neve sa të shofim, nuk është problem, e kam potencuar në disa intervista dhe opinione, shkrimet mija që në Kosovë nuk është problem vetëm papunësia, në Kosovë është problem edhe punësimi. Pse? Sepse momentin që hynë vend punë dhe merë një pagë 200 euro, paga sot minimale është në Kosovë 130, respektivisht 170, dhe shtrohet pyetja sa siguron i mirëqenje kjo pagë. Absolutisht. Kjo nuk siguron mirëqenje, kjo përkundrazi vetëm sa e varfron poplin dhe përkundrazi vetëm sa e ngrit shkallën e pak nacis dhe mungesën e perspektives në veçanti për të rinjët, kur ne e dim që me 170 euro nuk mund është një jam e kalu, e jo të bëhet fjallë për muj, apo të bëhet fjallë krimi familjes. Pastaj, lindin problemet të shumëta. Ne shofim njëra se si vjetë drejtë e vendi punës. Ne shofim njëra se si vjetë drejtë e avancimet në vendet e punës. Sa vrajshën është, sa vështirë, sa është që në shikuar në aspektin profesional, kjo rallë ndodhë në bazë gjitha tyre institucionet. Dhe kur flasim për këtë aspekt, pra nuk po flasim vetëm për institucionet publike, por edhe për institucionet private. Ma djenë institucionet private, kjo është akoma ma e vështirë dhe ma problematike kjo qështje. Ma te kemi u përmend shkalla shumë e migracionit. Në shpesh herë shëfë ndëgjoj
ose tyre ditëve kishim rastin e flamurit që u diskutua jashtëzakonisht shumë, po duhet të ndërlidhet me aspektet me problemet sociale. Realisht flamuri ngrihet lart kur punon për atë vend. Kur ka progres, kur ka zhvillim, s'ki nevojë me ngrit flamurin në shtigje, se ngrihet vet. Mirë po, ju mund të ngritni edhe në majët e Himalajës, Gjëravicës, po në rast se në Kosovë ke një kaos social, ke varfri, ke qindra mira familje të cilat sot nuk e dinë si do t'ja dalin fundin e muajit, ose nuk e dinë çka i pret Astina Dimrit, Astina Pranverës, ka do t'ja mbajnë. Atëherë, sa të duash ngrit e flamurin lartë, sepse nuk e kriju zgjidhje, me gjithë konsideratën respektin që është simbol i shtetit i kombit, me gjithë atë, kjo më shumë aludojnë atë që ne duhet punojmë, pasaj ngritët vetë flamuri. Po, më sësh edhe problemi tjetër që ndoshta njerëzit nuk kanë me qatë mirën, sepse nuk kanë punë. Sigurisht. Edhe gjenë probleme tila, qështje tila për të diskutuar në rjetët sociale, ka ishën e pa mundur të hapje Facebook-un, qoftë Instagram-i, pra rjetët ndryshme sociale, portalet, mediat. Dhe më thonë, në një moment, ndalesh dhe thua, po mirë njerëz nuk kanë qa bëjnë, edhe meren me një qështje për dikë, se se cili ka opinionin e ti, nuk po diskutojme opinione, po thjesht një sektor, një pjesë tjetër të qëqëris, për një arter tjetër, i cili, dhe më thonë, kanë kohën, sepse s'kanë qka bëjnë edhe marin, shkruajnë, debatojnë me orë të tëra në për ku të munden. Sigurisht, sigurisht se që ndrënë edhe ajo mirë, po... Po të kishë një vëndpune për të ngritur nesër herët për shkuar në punë, do të akalonin me shumë sportivitet ndoshta edhe këtë qështje, si shumë qështje tjera që cilat janë ndoshta kalimtare. Sigurisht që është edhe ajo faktike dhe natyrisht që njerëzit kur nuk ke një vend pune, nuk ke një obligim që do të shpenzo shkuan të dhe të obligushme gjatë ditës, apo breta 24 orëve, pas taj tjepet apo kryohet hapsir për të marrë me gjërat e tjera sekundare apo terciare që ndoshta nuk janë pjesë e obligimeve tuja direkt personale si qytetar. Realisht, si rezultati këtyre problemeve, sidomos i papunësis, natyrisht që vinë edhe elemente tjera, pra vinë deri te këtu marja me punët të tjerve, ose ndryshën e popull një thonje, thëtë kur skeq ka bën luje derën, është një thonje popullore, dhe natyrisht që kjo vjen shpreje, por kjo është gjëja më e butë që mund t'i ndodhë një shoqëris, për shkak se si rezultat i papunësis, neve kemi parë gjatë gjithë tyre viteve, numër të madhë të shkallës e vetë vrasjeve, gjë që edhe kjo është shqetësuse shumë, shqetësim shumë i madhë për institucionet, do duhet ishte shqetësim, përshkak se një pjesë e tyre si rezultat ka ardhë dhe i këtyre faktorve social, pra është stresi post-traumatik, papunësia, varfria, mëngesa perspektivës, pastaj është... Edhe vetë me zhjithë dhe më dhonë, një kanë dhonë vetës vetë vrasjet. Kjo është akti më i shëmtuar që mund të ndodhë një individi, një familje mirë, po që ndonjëherë njerëzit e humbin kontrolin e balancit mes perspektives dhe zbehes se perspektives dhe natyresh e zgjedhin këtë fundit që është akti shëmtuar, pa dyshim në gjdo pikpamje. Mirë po, realisht është një elementi tjetër është që me njerë pas vitit notë, no neve si shoqëri kemi menduar se u shliru vendi dhe ne fitum pavarësin, fitum lirin dhe tani kemi gjithë perspektiven për para. Mirë po, nuk si duket pak qaloj, apo qaluam në aspektin asoj që ne duhet punojmë edhe pas 99-ës, ma dje duhet punojmë edhe ma shumë, në mënyrë që të ngrisim institucionet, të ngritim zhvillimin shoqëror në përgjësi, ekonomik, politik, gjitha sferat, kulturor, qëqëris në mënyrë që për pos elementit liri, pavarësit e kemi edhe elementin mirëqenje, progres, perspektiv në këtë vend dhe natyresh që t'i gëzohemi kësoj situatet të re që e kemi krijuar me shumë mundi, me shumë sakrifica. Me dekadat të tëra. Pa dyshim. Po, për falë. Në qo se sot e shikojmë raportet që u përmendën, qofte raporti progresit, bashkimit evropian për Kosovën, por qofte dhe raportet e organizatave të tjera në Kosovë, bi opinionin dhe perceptimin e qytetarve, ne shofëm që një përqindje shumë i lartë të qytetarve se shikojmë një ditë ma përpara si të largohen nga vendi. Pastaj nuk shikojmë pritjet gjata për ambasadave që ka pëndodhë për me marë një vizë dhe mu largun nga Kosova. Dhe kjo duhet
atë ishte një sinjal, një bom, ta them kushtimisht, për klasën politike, për vendimarësit, që një hap e ma përpara ta adresoj me prioritet, me të prioritet çështjet e brendshme, sociale, të cilat për pas që mund krijojnë situatat e papritshme, trazira sociale, por natyrisht krijojnë një hendek i cili është vështirë i kompenzushëm, a social, por edhe në aspektin demografik, sa i përket strukturave demografike. Shikoni, migracioni sot nuk mund, ndoshta nuk duket shumë si problematike në qofse shikojmë për të tashmen, por në qofse mendojmë për 20-30 vite të ardhme, sepse ndryshime demografike, sociale nuk ndodhin mbrana ditës, nuk ndodhin mbrana natës, por këto marrin kohë, marrin dekada. Dhe çka ndodh? Në një të ardhme, ndoshta mbrana 2-3 dekada, ne do të kemi një disbalancë të strukturave të popullsisë, do të kemi grup mosha, të reja në zvoglim e sipër, do të kemi karën, do të kemi rritje të grup moshës e tretë, pra mbloqje të popullsisë, debalancë gjinore kështu me radhë dhe gjitha këto kanë efekte afatgjata edhe vështirë të negative, absolutisht, po flas për efekte negative. Dhe ne sot kësosh përvoja, kësosh mësime mund të marrim jo më larg se sa në vendet fqinje. Shofim që gjitha këto vendet rreth e përqark, përjashtuar trojet shqiptare, përjashtuar deri diku edhe pjesën Maqedone me që një pjesë e madhe rreth 20% si pas janë shqiptarë dhe natyrisht akoma mbanat balancin. Pra nuk bëhet fjallë vetë për njën eshtimin natyror popullësis, por edhe për disbalancë të strukturave të popullësis, gjë që do të ketë efekte jashtëzakonisht shumë negative. Mbritëm në minutat e fundit, më bënë me dje regjia, koha kalon ka e shpejt kur kemi tema tila, mi shtemi me gjithë se besim falenderoj shumë për gjitha këto që sa posole në studio. Shpresojmë që, s'po them dekadën arsh, mirë po shumë shpejt, të diskutojmë për këto çështje, mirë po të kemi informacione më të mira, të marim lajme më të mira, uroj vërtet. Sigurisht të gjithë jemi urojmë diçka të tillë, shpresojmë që të ndodhë dhe nga këtu dua dhe insistoj vazhdimisht që të kërkoj të paktën të rinjet që të përkushtohen për vendin, të përkushtohen për vetë vetën, punojnë, sepse ndojë mos ka perspektivë dhe perspektiva më e mirë është në vendin aty ku ke linë, ku je rritë, ku je zhvillu, sepse aty gjenë afërsinë sociale me të afërme, me meqë, me shokë, me gjithë, me rrethin sociale në përgjithësi, dhe natyrisht që nuk duhet, si kurse e kanë thonë, ishë presidenti Amerikanë, mos kërko shumë nga shteti, por mundovë vetë dhe kërkojnë nga vetë vetëja dhe ndoshta duhet na udhëheq kjo fjali në mënyrë që me të vërtet neve mos zhgënjemi, mos dorëzohemi para sfidave, pavarësisht sfidave të cilat na atakojnë, por gjithmonë të gjejmë forcë, të ngritemi dhe të punojmë, të kërkojmë sa më shumë nga vetja, nga rrethi, në mënyrë që të krijojmë një standard, një mirëqenie më të mirë për vete, familjet tona, rrethin social dhe kësaj t'i ulem apo të minimizojmë çdo dozë të skepticizmit që kemi qofë për tashmën edhe për t'armën tonë, të familjeve tona, e kështu me radhë. Dhe unë e besoj fuqimisht që këtu ka dhe do të ka me pas prosperitet, për shkak se unë është një rini e shëndosh, dhe aty ku ka një rini e shëndosh, ka tjetër ka perspektiv, dhe unë e po shpresoj që gradualisht ka filluar edhe klasa politike më shumë të kthejë vëmendjen nga aspektet sociale të brendshme dhe kësisoj të jap drejtimin apo zgjidhjen e duar që mënyrë në vitet ardhme të kemi një progres sa më të theksuar dhe më prosperues. Besim faleminderit shumë edhe njëherë, ishte kënaqësi edhe për mua. Faleminderit, kënaqësi edhe për mua.